disaj thon Vari Skënderbeut, disaj thon Vend Barimi i Skënderbeut. E trajtoj edhe një çik zoti Pauli me cilin biseduam pak më parë. Është varosur, për të varosur këtu, pastaj lezhjanët diku e kanë spostuar nga ky var, e kanë çuar në një vend tjetër që ka shumë hipoteza, kanë ardhur nga të gjitha kombësitë për ta kërkuar, kanë bërë gërmime nga më të jashtëzakonshme për ta kërkuar, por sipas meje hipoteza më e fuqishme ngelet kjo që ai duhet të jetë diku këtu. Prapë dhe kjo e bën të mrekullueshëm këtë vend, e bën një vend me një energji tepër pozitive që të jep të kesh diku varin e këtij njeriu, domethënë aq të jashtëzakonshëm, aq gjigant. Po të marrim çik don aspektin, mua më pëlqen të kap edhe çik aspektin mitik të Skënderbeut. Skënderbeu u mitizua që kur ishte gjallë. Domethënë mua më pëlqen shumë ky fakt se vet ne jemi popull i miteve, popull don në gjithë pellazgët kanë krijuar të famshmet mite pellazgjike. Janë mitet perëndit të jashtëzakonshme, janë fantastike. Dhe Skënderbeu u mitizua që në momentin që ishte gjallë, po u mitizua në mënyrë jo artificiale, u mitizua në mënyrë të natyrshme, e mitizoi punën e vet. E kam thënë diku tjetër, kur ka shkuar në Rom Skënderbeu, ka dalë gjithë Roma për të parë kush është ky Skënderbe, ta shikojmë. Aq të madh e kishte famën ai dhe kur në mesjet, që nuk janë këto mjete që janë sot, që e përhapin lajmin nga të katër anë. Por ai, doan fama e ati, fama ati dhe në munges të këtyre medjave, gjitha, kishte kaluar, jo Shqipërin, po kishte ishte anë e mbanë Evropës. A i kur dërgon të ambasadorët e vetë, në gjithë oborët e Evropës, në Gjermani e tjera, me flamujt e Osman të zënë robë, edhe me dhuratat të ndryshme, të gjithë ngeleshin të mahnitur, dhe të gjithë interonin në maksimum këta ambasadorët e Skënderbeut. Dhe kur ka qenë ai në Romë, thashtë, gjithë populli është shtyrë nga të katër anët për të parë këtë Gjergj Kastrioti që kishte ardhur aty për pak ditë, i cili merrem me mend çfarë gjendje shpirtërore ishte, se kishte lënë krujën të rrethuar me 80.000 osman, se kishin ardhur sipas shifrave, disa thon 200.000, disa thon 250.000, disa thon 300.000. Por në fund fare Sultan Mehmet i dytë la Balaban Pashën, një shqiptar me shumicën e ushtrisë të vet shqiptare që i merrte që të vegjël, dhe la 80.000 në rrethim të krujës, dhe ai u shkëput pasaj duke masakruar çfarë të gjende përpara. Skënderbeu në këtë situatë, me një ushtri që kishte Skënderbeu 12.000 deri në 15.000, la ushtrinë e tij, shkoi u imbarkua këtej në Bregdetin Dalmat, shkoi në Rom për t'i kërkuar një ndihmë urgjente të papës, sepse natyrisht që po të binde Shqipëria, ata do të zbarkonin atje. Dhe më ka pëlqyer edhe një shprehje e personalitetit shqiptar Visar Zhitit, që tha një fjali të lezeshme, më bëri përshtypje, që tha, në qovë se nuk do t'ishte Skënderbeu, ndoshta nuk do t'ishte as Leonardo da Vinci atje, sepse ky i frenoj ata në mënyrë të jashtëzakonshme. Sepse Osmanët u frenuan që në të themi 1444-ën në inkursionin e vetë ndaj Evropës, u formuan në këtë vit në të cilin këtu në këtë vend u krye e famshmia beslidhja e Lezhës, ku me iniciativën personale të Skënderbeut, ai mblodhi gjithë princat shqiptar, të cilët ishin aq të vështirë, ishin aq krenar, aq kurelart, dhe kishin edhe mosmarrveshje kufitare me njëri tjetrin, siç ndodh zakonisht fqinjë me fqinjë. Skënderbeu i bëri të gjithë bashk ata, sepse ai e kishte kuptuar çelësin e suksesit. Çelësi i suksesit ishte ky, të qenurit bashk, sepse në fund fundit edhe Osmanët u bën të gjithë bashk që arritën në atë forcë aq të madhe. Kurse akoma Evropa ishte kështu e përçar, për shembull, jo në kohën e Skënderbeut, po edhe në kohën e Mërkur Buas, të themi, ai vende njërë me Venecia, njërë me Padovën, njërë me Milanon, njërë me Vatikanin, doan ishin të gjithë të ndarë komplet, ishin fuqit të vogla. Skënderbeu arriti të krijonte një fuqit të madhe, pavarësisht se numri i ushtrisë Skënderbeut ishte 12.000 deri në 15.000, në njërë me ndimat që mund të jepte Vatikani, Napoli, arrinë rreth 2.000 më tepër.
Por ushtria Skënderbeut ishte kaq dhe i duhej të dilte përballë një ushtrie të furishme, më e fuqishme e kohës dhe më numerozja, më e madhja e kohës, që ishte, do të thënë, fillon Sultan Murat i ka ardhur me 150.000 rrethimi i parë krye. Pastaj thon Mehmeti ka ardhur si pa, ka shumë shifra, ka shumë autor, po pse mos marrim ato që thon rreth 300.000, ushta, pse mos ta marrim? Dhe është një diçka e përbindshme 300.000 persona, do të thënë është afërsisht sa armata e madhe Napoleon Bonapartit kur vajti për në Rusi, do të thënë është një lum njerëzish i paparë ndonjëherë që vinin të ndeshëshin këtu me 12.000 persona, edhe 2.000 që ishin këtu te kalaja e Krujës. Dhe Skënderbeu dilte gjithmonë fitimtar, gjithmonë, nuk u thye asnjëherë, do të thënë ajo e Beratit ishte një incident që ku Skënderbeu nuk ishte vetë prezent aty. Po kishte lënë dikë ndoshta të paaft, ndoshta të cilit i blatoi shumë besim, të pa merituar dhe ndodhi ajo që ndodhi dhe thuhet edhe tradhti të ndryshme. Por e kisha fjalën këtu tek aksioni i vonuar që thot Ismail Kadarea që nga i cili përfitoi Evropa në mënyrë të jashtëzakonshme, i bie që në 1444 dhe i bie që kur ka rënë Shkodra, i bie në 1480 në Mosgabohem, pasaj i bie Durrësi ka rënë në 1504. Atëherë, pavarësisht se këto, pasaj Shkodra dhe Durrësi ishin zotrime veneciane, por unë them që ishte kjo paraprit që ju bë furisë së madhe, Osmane nga cila përfitoj Evropa për të marrë vetën, sepse këto 50 vjet ju deshën Evropës për t'i thënë diku në dalë, sepse aji arritin në sultani arritin në muret e Vjenës edhe potrondiste seriozisht Evropën, s'kishte njëri që ta ndalte atë. Dhe duat them këtu edhe një fakt tjetër që do të thënë, se shikoj këta tani pseudo historianët që dalin në televizione, këshu Skënderbeu u tregua i pabesë, këshu, pse mos të themi që u tregua sultani i pabesë me Skënderbeun, pse do thoni? Sepse sultani i kishte premtuar Skënderbeut që kur të vdesi Gjon Kastrioti, ti do të marrë zotrimin e Krujës. Dhe Skënderbeu i kryente shërbime sultanit që ne dim se çfarë generali ishte Skënderbeu, se është njëna futet në peshën e botës, për mua është më i madhi në botë pa diskutim. S'ka arritur njëri në këtë lloj raport forcash që të krijojë fitore të bujshme me këtë lloj raporti. Ishte e tregoj dhe kur vajti në Itali, kur shkoi në Itali ka masakruar ushtrit shumë herë më të mëdha se ai, domethënë ka qenë një forcë e jashtëzakonshme. Dhe e kishin fjalë të sultanit. Sultani kishte thënë do bësh ti mbreti i Shqipërisë në këmbë të Gjon Kastriotit. Vdiq Gjon Kastrioti, sultani çoi në një herë çoi diku një garnizon turk dhe një turk tjetër që administronte gjithë pronat e Skënderbeut. Jetë shonë që marash ka qenë dadoj gjerë gjithë ti. Ti duhet jesh gjithmonë pranë ti. Ti duhet jesh syni dhe veshja të dhëtë. Dhe në qovë se fmit e mi do të arrojnë tokën e farëve, ti do të përgjigjesh para Zotit dhe para me. Ambicion marash, edhe i vdekun do të vita marrë këtë përgjigje. Në bregdetin shqiptar zhvilloi një tregti të gjerë. Rrugët e saj kalojnë me stokëve të kastriotëve. Doja i madh i Venedikut më ka pyetur: "A është vërtet që ti do të falish Skënderbeut të gjitha tokët që babai ja la Gjon Kastriot?" "Soz vërën bënd, soz mingër javën gjinë bënd. Të vërën tash, thot të bësh. Shqipëria do t'jetë një provincë turke, vetëm kaq." Atëre, natyrisht që kjo ishte një prerje në besë e sultanit ndaj Skënderbeut. Edhe Skënderbeu, natyrisht që se duroj këtë gjë, dhe e bëri ashtu si e bëri, si e dim të gjithë. Të përfitërojmë në një moment të kundërtën, si kur sultani
Të mos e kishte prerë në Besë Skënderbeun, ti mban të mbante premtimin që i kishte dhënë. Pra, kur diq Gjon Kastrioti të emëroi Skënderbeun në këmbë të Gjon Kastriotit. Ishte mbreti i Shqipërisë dhe në bazë të ligjeve që kishte perandoria Osmane, ky ishte i detyruar pastaj të shkonte me ushtrinë e vet në çdo ndërmarrje që do bënte ai. Po le të përfitojmë pak ushtrinë e Skënderbeut, këtë ushtri që aq herë me qindra mijëra vetë i masakroi që vinin këtu në ushtria Osmane dhe që shkoi në Itali andaj masakroi gjithë ushtrit kundështare të Anjouinët, mos gabojmë francezët, ta Tarantinët, gjithë armiqët e Ferdinandit në një kohë rekord me lehtësinë më të madhe. Të përfitojmë sikur këtë forcë të jashtëzakonshme ta kishte aleat e sultanit. Kush e di ku do ta kishte mbajtur frymën ushtria Osmane. Pra, po them, ajo osqenia prerja në Besë fillimisht e sultanit, themi prerja në Besë është që kur ai erdhi dhe e mori peng Skënderbeun, të themi, e mori peng Skënderbeun dhe i elmoi dhe vëllezërit si thuhet. Edhe kjo është një prerje në Besë, edhe pjesa tjetër pasaj kur nuk e mëroi aty mbret. Edhe themi që Skënderbeu kishte gjithë të drejtën e Zotit, ku thon ata, gjithë të drejtën e lishme që të bënte atë që bëri. Që nga viti 1444 këtu që filloi dhe deri në 1504 që ka rënë Durrësi. Atëre ra rezistenca e Arbërisë dhe atëre perandoria Osmane vendosi garnizonet e veta këtu dhe ka zbarkuar më njëherë në mos gabojmë në 1480 ka zbarkuar në Otranto. Zbarkuan në Otranto ata dhe në një kohë rekord bën masakra të tmeshme, kanë kaluar vetëm deri afër Leçës dhe do të thënë me rënien e Shqipërisë Evropa fitoi gjysmë shekulli kohë. Qa bëri thonë disa, jo Evropa kështu, jo bëri kështu. Përvonoj aksionin 50 vjetë, gjusëm shekulli. Kjo nuk është e vogël, është e jashtë zakonë. Përsa i përket mitit të Skënderbeut, theme dy fjalë, kur shkoj në Romë, thash që u shkull gjithë Roma, shtyeshin e grindeshin vetëm për ta parë pak, sa do që a ishte në një tension të jashtë zakonë, shumë se këtu ishin 80,000 ushtarë Osmanë me në krye Balaban Pashën rrethuar atë që vazhdonin masakrat. Një a i tha papës, na jep diçka, dim përgjigjen e papës, i dha diçka të vogël, të e tregon dhe vetë Dimitër Franku që ka qenë prezent aty, a i kasieri, thesarieri i Skënderbeut. Dhe Skënderbeut ka fjetur dy ditë në një palat atje që palat i qëtë Palazzo Skënderbeut, sot është nga më të famshmit në Romë, sepse ka qenë dy ditë Skënderbeut, ka qenë dy ditë Skënderbeut. Po këtu që ka varin Skënderbeut, kjo duhet jetë shumë e famshme këj vënd, dhe është i jashtëzakonshëm këj vënd. Po ajo kruja atje, ku shkojnë 35,000 turistë, është miti i Skënderbeut, është miti i Skënderbeut, edhe fuqizimi i këti miti, e kam thënë emisionet e tje, fuqizimi i këti miti, i bën vetëm mirë vëndit tonë, i bën nana morale, nana historike, nana ekonomike, që kam thënë dhe atë i dem për filmin. Është i jashtëzakonshme të bëhet një film për Skënderbeun, një lobim me diasporën, këto janë gjëra që janë vlera gjigande të kombit ton. Kurse këtu tash një mendim im këtu, meqense unë vi për herë të parë në këtë vend, një mendim im këtu ka mure të vjetra ilire që i takojnë shekullit të 8 para Krishtit. Ka pastaj mure të gjatë kohës perandorisë romake, bizantine, veneciane, janë ndërthurur të gjitha, është një vend fantastik aty ku ndërtoheshin anijet Liburne, vend i pa prekur që mund të afusim pasaj në mundim, fantastik, ndërtoheshin anijet, vend është i ruajtur tamam, vend i ku ndërtoheshin anijet luftarake, sepse këtu ka ekzistuar një zhvillim i jashtëzakonshëm, nuk duroj dot në njerë kur digjoj atje që ne shqiptarët zbëhemi, ne shqiptarët zdim të punojmë, ne shqiptarët zdim të qeverisim, ne shqiptarët zdim. Pse, ose kanë qenë 34 perandor, kanë qenë Ilirian, 34 perandor të Romës, Aureliusi, Claudiu, e se thash.
E kanë qenë gjithë kryeministrat e Turqisë, kanë qenë shqiptar. Pse? Në vajti mendi aty, aty ndërtoheshin anijet më të mira, ani Liburnët. Liburnët ishin lundërtarët më fantastik. Nese, që kanë shkuar dhe në Liguria, jo, Liguria mendojt që ka lidhe me Liburnët. Këte. Këtu, mendoj unë të ashti, është gjithë kjo pasuri, këtu në, më vjen keq të aftem, është e keq mirë mbajtur, me papastërtira, me gjera. Ai që vinë turisti uaj, këtu, interesi më të madh e ka pikërisht për ato gurë të vjetër, për ato mure të vjetër, për ato gurë fantastik që janë bërë 800 vjetë para Krishtit, janë latuar në atë lloj mënyre atje. Ai është interesi më i madh. Dhe, mendimi im, një mendim konkret imi, këtu mund të bëhet një rrethim i bukur, një rrethim mos ta prishi natyrën këtu i bukur me lule dretkla i veshur, me lule me jeshillëk, me kështu. Aty mos të vinë njerëz dokudo, të ketë vetëm një hyrje dhe turistët e huaj të shkojnë pa frikë, të shkelin andej këtej, të shikojnë gjëra, dhe aty është Porta Romake, ndërtuar nga Cezari, është rruga që ka bërë mbreti Gent, rruga që ka bërë mbreti Gent nga Lezhë në Shkodër. Rruga është në gjendje fantastike. Që është një interes jashtëzakonshëm. Pastaj edhe një sugjerim tjetër për pagesën është qesharake, pagesa 100 lekë këtu. Si është kjo 100 lekë? Dhe mua më erdhi rënd 100 lekë pagesa. Pse duhet të jetë kaq pak? E kam thënë dhe për Apollonin dhe për Butrin, atje të paktën është 200 lekë. Po çka janë 500 lekë këtu mor zotni? 500 lekë të reja janë 3 euro kur për të futur te një var etrusk atje të kërkojnë 8 euro për një var etrusk që janë ato si quhen tumuli. Të kërkojnë 8 euro për të vajtë atje, dhe është normale, ai që vinë këtu ka interes. Unë që erda këtu, edhe 10 euro të ishte, do t'a paguaja. E di që ato para venë për mirë mbajtje, për çdo gjë, për kërkimet të tjera këtu, ku do këtu mund të gërmosh, këtu gjënë thesare, gjënë, do gjësh mure të vjetra, do gjësh en të ndryshme. Pasaj mure të larë që unë si kam parë, do shkoj pasaj, thonë janë fantastike, janë 13 shekuj para Krishtit. Dhe çdo gjë që ta fascinon këtu në Lezhë, janë pikërisht këto gjëra. Të vjen me të vërtet keq që i shikon aty gjëra të bëra pisë, mbeturina, gjëra si të lëna shkret, pa zot, kur janë gjëra kaq me vlerë dhe demonstrojnë lavdin aq të madhe të këtij kombi.